Arti përball regjimeve totalitare është fokusi i bisedës ditën e sot me në hapësirën e intervistës. Do të ndalemi pikërisht në këtë ditë për të analizuar më gjërësisht, sepse sot shënohet në fakte dhe demonstrata antikomuniste e 13 dhjetorit 1990 në Shkodër, që në fakt është cilësuar edhe si dita kur un poshtë frika. Ne do të diskutojmë në një tjetër këndvështrim cila ka qenë në fakt përballja e artit me regjimin dhe a ka bërë mjaftueshëm arti ndaj këtij fenomeni apo ka qenë i limituar. Do diskutojmë dhe juroj mirëseardhje në studio zotit Sajmir Bajo, regjizor. Kam kënaqësinë ta kem në studion tonë në fakt sepse zoti Bajo vjen dhe së shpejti me premierën e filmit të tij dokumentar Dekadenti numër 2419. Mirë se erdhe. Faleminderit Smira, kënaqësi. Dhe urime sepse në fakt është era e parë që një regjizor shqiptar arrin të bëjë një film dokumentar për një poet të përmasave botërore siç është Tomas Benklova. Do ta analizojmë më në brëndësi, fillimisht do dua t'ju pyes çfarë ju shtyu që t'u lumtoni drejt një kulture që në fakt është ndryshe nga jona, ndryshe nga ajo ballkanase dhe krahasuar edhe me atë çeke ku ju jetoni prej vitesh. E gjitha kjo histori është një koincidencë pas koincidence, po janë koincidenca të bukura. Un Tomas Venclovan, që është siç ju e përmendët disidenti dhe poeti më i madh i Lituanis, por jo vetëm, nëse do ta krahasoja për të bërë një referencë me publikun shqiptar, është si një lloj Vaclav Haveli për gjithë Evropën lindore dhe për botën. Pra është një personalitet i përmasave dhe për të rëndësishme të kulturës lituaneze dhe shumë më gjërë. Botërore, sepse Tomas Venclova, historie ti është shumë interesante, sepse Tomasi ishte një poet i ri në Lituani, dhe më të në atë kohë s'ka qenë Lituania, po ka qenë bashkimi sovjetik, pra ishin në okupimin sovjetik, ishte djali i ministrit të kulturës, babai i tij ishte një poet i madh, i jashtëzakonshëm, por stalinist. Kurse djali, Tomasi, ishte kundra në një farë mënyre babait, në një farë mënyre dhe ideologjisë që përfaqësonte dhe që kur ka qenë i ri në Lituani, në Bashkimin Sovjetik, ai themeloi bashkë me tre disidentë të tjerë të njohur lituanes dhe rus, komitetin e Helsinkit, pra Helsinki Group që quhet, pra ishin vitet 70 dhe ky ishte hapi i parë, domethënë i një oponence, i një opozite kundër regjimit totalitar të Bashkimit Sovjetik. Atëherë, që në atë kohë, Tomasi mori sinjale të forta sepse do të kishte probleme me regjimin dhe ai iku në Amerikë. Ishte kjo periudha që në Bashkimin Sovjetik oponenca largohej, sidomos kur ishte i nivelit më të lartë si poeti Brodsky, apo Polak, apo Czeslaw, dhe ishin këta të dy, Brodsky dhe Czeslawi, të dy poet me çmimin Nobel në Amerikë, të cilët e ndihmuan që Tomasi të shkonte në Amerikë. Cili është fokusi i krijimtarisë së personazhit tuaj dhe shkurtimisht cili është rrugëtimi që bën ai në këtë film dokumentar? Gjithë dokumentarin që unë kam konceptuar si një autobiografi, një biografi, pra një dokumentar portret të Tomas Venclova, por në një paralele me historinë e Lituanisë, duke përfshirë edhe kohën që nga pushtimi gjerman, kur ai ka qenë 3 vjeç, edhe Tomasi thotë që unë e nisa jetën, domethënë me pushtimin gjerman, domethënë me okupatorin, dhe do ta përfundoj siç duket përsëri me luftën, pra me luftën që është sot në Lituani, në Ukrainë, më fal, dhe pata disa momente lirie dhe arrita të shikoj, domethënë lirinë ka parasysh jetesën e tij në Amerikë 40 vjet në Yale University që është emeritus profesor, por ai arriti të shikonte edhe atë pavarësinë e Lituanisë, që është një personazh kontroversial për Lituaninë në të dyja periudha. Në periudhën kur ishte i ri, ai ishte njihej si një kozmopolit,
botëror, sepse poezia që bënte ai ishte i kalonte kufijt edhe të lituanisë universale. Dhe kritikohej nga bashkimi sovjetik, përveç se si disident, armik i sistemit e tjera, tjera, por në kohën që Lituania e fitoi pavarësinë me ato përplasjen që pati me bashkimin sovjetik, pas asaj Thomas Venclova njihej si ai person që e kuptoi më njëherë këtë ndryshimin dhe e ndihmoi, po themi Lituaninë në rrugën drejt demokracisë, me shkrimet e veta, duke marrë pjesë në politikë në kuptimin aktiv, por për nacionalistët ekstrem të Lituanisë, ai është nuk është shumë i pëlqyer, sepse ai është një njerëz i cili foli për gjërat që janë problematike për Lituaninë, për shembull tabun e persekutimit të hebrejve në kohën e nazizmit. Dhe sepse Thomas Venclova ka aftësin, nga që është në një piedestal të lartë, ai e shikon botën nga sipër dhe mund të thotë gjithçka për kombin e vet, dhe për botën, sepse ai është përveç se është një poet, është një filozof, është një njeri i cili nuk ka komplekse ose nuk ndikohet nga politika e ditës. Dhe sot ai është i moderuar, është gjithmonë në pozicionin e lirisë dhe demokracisë, dhe po ta shikoni kur të bëhet premiera e filmit, fundi, unë e përfundoj filmin me poezinë e tij që thotë e gjitha kjo përpjekje që unë, do më thënë që bëra, ishte vetëm për lirinë. Është një udhëtim i Odises, unë e shofë si një udhëtim i Odises që bëri, që la i takën, pra Lituaninë, vëndën e vetë, bëri gjithë luftrat, pati dashurin, pati suksesin, dhe në fund u kthye që të kontriboj në vendin e vet. Ishte e vështirë ta bindnit poetin Venclova për të realizuar filmin dokumentar, sepse ai është rreth moshës 85 vjeçare tani, ishte edhe në premierën që ju mbajtët në Lituani. Nuk ishte e vështirë fare për mua, sepse shiko, ndaj thash dhe koincidencës, unë Thomasin e njofa rastësisht 15 vjet më parë dhe bëm një udhëtim nëpër Shqipëri, edhe xhirova disa materiale me të. Pra, i kishim ruajtur marrëdhënie dhe... Po, i kishim ruajtur marrëdhënie dhe unë përsëri, kur Thomas Venclova ka ardhur në Prag para 4 vjetve, për të promovuar një libër të tij në gjuhën çeke, ai më kishte kërkuar dhe unë, domethënë ambasada e Lituanisë më kishte thirrur dhe unë e takova Thomasin dhe që në atë moment fillova të mendoja, por jo qartë. Dhe ishte bukur është sepse unë shkova në Lituani me një projekt filmi për ta prezantuar, film artistik që më pas u realizua, dhe aty duke kaluar në rrugisat e Vilniusit, që është një qytet i mrekullueshëm, më lindi ideja spontane, dhe thash në këtë rrugë ka kaluar Venclova. Dhe pse dhe në atë moment unë vendosa të bëja filmin për Venclovan dhe çuditërisht unë ktheva në Prag edhe të nesërmen kisha ditëlindjen në shtëpinë time në Mall që në Çeki, në ditën e ditëlindjes unë i shkruajta vetëm dy rreshta Thomasit. Përshëndetje Thomas, uroj të jeni mirë. Më lindi ideja të bëj një film për ju. A mundet? Dhe ai më përgjigj për 2 minuta, duke parasysh ai shumë i ngarkuar dhe me punën e veta dhe me moshën, dhe kjo përgjigje ishte e menjëhershme, por kjo s'do të thotë që ishte diçka që unë e mora gratis, sepse Thomasi e dinte, domethënë më njihte si njeri, edhe si regjisor, dhe nuk ka qenë e thjeshtë. Do të thoja, fakti që unë si regjisor shqiptar o çek, të bëj një dokumentar të plot, sepse nuk ekziston asnjë lloj dokumentari për të, kam bërë disa prova, regjisor të famshëm, edhe nga Lituania, edhe nga Rusia, dhe ata kanë dështuar. Dhe për arsyen sepse në momentet e caktuara ai domethënë nuk e kanë arritur pavarësisht se kanë pasur dhe financimin. Puna për dokumentarin në fakt ka qenë e gjatë. Cili është feedback-u që more nga poeti edhe nga publiku?
Në fund të ditës është publiku ai që vlerëson, jo ato që themi neve për t'i bërë publicitet filmit apo vetes. Unë në këtë pikë jam shumë modest, do thoj që publiku në salë, që ishte një salë me 600 vende, ishte në kinema në Vilnius, publiku reagonte gjatë gjithë kohës dhe ishte një publik i cili e vlerësoi dhe do të thonë qoftë në reagime por dhe mbas përfundimit të filmit Biles kishte edhe regjisor që në një farë mënyre do thoshte ja ishin konkurrent në mi, regjisori më i madh i sotëm Audrius Stonis, që është regjisori më i madh lituanez në botë për dokumentar poetik dhe ai ka pas dëshirë ta bëj filmin, por nuk gjente atë anën se si ta kapte këtë ngjarje. Dhe më falenderoj dhe më tha që i kishte pëlqyer shumë edhe e vlerësuan dhe faktin që përveç se vendosi së poezive në një formë dramaturgjike, sepse poezia është ajo që do të mbetet nga Benclova në gjithë kohët, i pëlqeu edhe mënyra se si unë në mënyrë paralele tregova jetën e Benclovës dhe shekullit e 20 bashkë me të, duke përfshirë dhe historinë e Lituanisë edhe të vendeve të lindjes, por dhe deri në Amerikë. Pra gjithë epokës. Gjithë epokës. Është gjithë epoka e poetit. Në fakt, ju thatë që krimtaria e Veclovës ka reflektuar qëndrime të forta kundër regjimeve totalitare. Mendoni se në tërsin e zhvillimeve dhe lëvizjeve kulturore në Europë, arti në përgjithësi ka bërë mjaftueshëm për të rebeluar ndaj këtij fenomeni apo ka qenë mund të themi i limituar? Shiko, artistët si Venclova, po edhe të tjerë, duke qënë se janë artistët të vërtet në kuptimin e plot, qoftë për atë që bëjnë në artë, por dhe për qoftë për angazhimin në shoqëri. Dhe Venclova është tipiku i tyre. Venclova në fakt ka bërë shumë, jo vetëm për Lituaninë dhe për Evropën lindore dhe qëndrore, a i njifet edhe në Rusi. Apo jo, njifet edhe në Poloni, njifet edhe në Shqipëri, njifet në gjithë botën. Dhe ekzistojnë, si me në një farë mënyre, fansat e Venclovës, që janë njerëzit të cilët janë në thelbë, janë njerëz të cilët e duan lirinë, duan një sistem dhe një demokratikë, sepse a i për këto ideale luftoj dhe sakrifikoj 20 vjet nga jeta e vetë. Filmi fillon në fakt me një imazh që shofim Venclovën dhe është para detit, do më thanë, dhe aty është poezia Anexos Ponco. Dhe do të thotë që në mitin grek, ka qënë që Odiseja, pas i bënde gjithë luftrat dhe betejat dhe dështimet dhe fitoret, a i kthej në Itak. Po në kohën e bashkimit sovjetik, Venclova, që ishte një farë mënyre një odise, një uliks, nuk kthej dot në vëndin e vetë, sepse ishte disident. Ishte disident, ishte armik, ishte armik i betuar i regjimit komunist në bashkimin sovjetik. Dhe ndaj dhe filmi fillon me këtë imazh të fort, ku është Venclova një fëmijë, më dhe ka unë përdor elementet... Me fatë në fakt që nuk ishte martir. Jo, nuk ishte martir. Në ndryshime atë që ka ndodhur në Shqipëri, çfarë mund të themi për rastin e Shqipëri? Si ka qënë kjo përballja e artit me regjimin? Për mendimin tim, gjithmonë vëndet që kanë jetuar në stalinizm, dhe Shqipëria ka jetuar ekstremin, po themi, se unë jetoj një Çeki, për shumë dhe aty ka qenë komunizmi, apo dhe e njofë paka shumë... Po kanë qenë në forma më të buta, kanë qenë forma të buta, vijen dhe akorde dhe shkutimet e reflektojnë. Dhe po ta shofim, disidenca gjithmonë ka ekzistuar, por në Shqipëri fatkejsisht, regjimi komunist e eliminoj fillimisht ata intelektualet që ishin studuar në Perëndim, do më thënë në Francë, në Itali, në këto vëndet, dhe pasi kryoj, e zhduku këtë inteligencë, që ishte oponentë e hapur për ta dhe problem,
atere u mundua si në gjithë lindjen të krijonin njeriu dhe intelektualët e regjimit. Midis tyre ka pasur gjithmonë njerëz që kanë qenë kundra regjimit, edhe në Shqipëri, por në Shqipëri regjimi që aq i egër dhe aq i fort, sa që ti kishe dy alternativa, o të dilje kundra dhe të përfundoje në spaç, ose të bëheshe, do më thënë të shkruaje, për shumë, midis reshtave, po dhe ajo ishte e vështirë, ose të identifikoheshe me regjimin. Dhe problemi Shqipëris, për mendimin tim, është, edhe sot që po e vuajmë për 30 vjetë, është sepse në Shqipëri pas viteve 90, nuk u bë kjo ndarja e fort morale me të kaluarën. Do thotë, që nga dosjet, po dosjet duhet të ishin hapur që në ato kohë, jo tani pas të vjelave. Unë mendoj që duke u komprometuar... Nuk u bë për fajt të kujt? Unë mendoj që për fajt të sistemit i cili ishte, do më thënë, se sistemin e bëjnë njerëzit. Dhe ata që e kanë drejtuar Shqipërinë, ata donin, janë njerëz që nuk kanë ardhur nga qielli, janë njerëz të këtij vendi, të këtij mentaliteti, të këtij backgroundi të kaluar që dhe të sotëm, dhe do thotë që ne kemi këtë qasje, sepse ka shumë faktor, po një faktor ka qenë për mendimin tim mungesa e besimit dhe një lloj komprometimi ose një lloj kompromisi për rehatin personale, mos bëj kjo ndarja ose kjo frika që pse do të ballafaqohem unë me të kaluarën time. Për shembull, dhe te filmi, unë këtë kam paraqitur, po jo me tendencë, ka ardhur si në mënyrë natyrore, sepse unë gjërat e bëj në mënyrë intuitive dhe natyrore, nuk i vendos me forcë. Sepse pra nuk kam bivendosje. Dhe titulli i filmit quhet Dekadenti 2419, sepse kjo është dosja e KGB-s sovjetike dhe KGB-s së Lituanisë, ku Venclova ishte, domethënë, e spiononin shokët e vet. Shokët e vet, të cilët ai nuk i dinte dhe kemi një moment edhe filmi që po e zbuloj tani, që Venclova shkon në KGB-n, në ndërtesën e KGB-s dhe hap dosjen dhe lexon dhe duke buzëqeshur, pra ballafaqohet me ato që kanë shkruar miqtë e tij, por nuk ka një urrejtje apo ose ndonjë mlef, ai thjesht qesh dhe me ironi dhe tregon që, do më thënë, jo për të vërtetuar që unë kam qenë disident, apo që kam bërë unë, jo. Ai ballafaqohet me këtë të keqe që është sistemi, pra regjimi stalinist apo komunist që ka pas Lituania. Zoti Bajo, ju falenderoj shumë për intervistën dhe ju mirpresim sërish për premierën në Tiranë. Faleminderit edhe juve.